Mirë se erdhe te Gjua Shqipe me Artën. Sot do të shohim së bashku veprimet e mëngjesit. Gati? Zgjohem. Zgjohem. Shtri kocka. Shtri kocka. Qohem ose ngrihem. Qohem ose ngrihem. Rregulloj krevatin ose rregulloj shtratin. Laj duart. Laj duart. Laj fytyrën. Laj fytyrën. Bëj dush. Bëj dush. Bëj banjo. Bëj banjo. Thaj flokët. Thaj flokët. Vë kremin. Vë kremin. Lyhem. Lyhem. Lyej buzët. Lyej buzët. Hedh parfumin. Hedh parfumin. Laj dhëmbët. Laj dhëmbët. Pastroj dhëmbët me fill. Pastroj dhëmbët me fill. Ruhem. Ruhem. Krihem ose kreh flokët. Vë deodorantin ose vë antidjersën. Bëj kafe. Bëj kafe. Pi kafe. Pi kafe. Pi ujë. Pi ujë. Bëj mëngjesin ose përgatit mëngjesin. Ha mëngjesin. Ha mëngjesin. I jap gjifoshnjës. I jap gjifoshnjës. Ushqej beben ose i jap të haj. Ushqej qenin. Ushqej qenin. Ushqej macen. Ushqej macen. Ujit lule. Ujit lule. Bëj gati drekën për me vete. Bëj gati drekën për me vete. Vishem. Vishem. Vesh këpucët. Vesh këpucët. I hedh një sy telefonit ose shoh telefonin. Dal nga shtëpia. Dal nga shtëpia. Çoj fëmijët në shkollë. Çoj fëmijët në shkollë. Eci ose ec. Eci ose ec. Marr autobusin. Marr autobusin. Ngas makinën ose i jap makinës. Dhe shkoj në punë ose iki në punë. Shkoj në punë ose iki në punë.
Kaq ishte edhe për sot. Like and subscribe për më shumë video të tjera. Faleminderit dhe miru pafshim!